Kosovë fort përqan. Po vajton e mjera non, një burr trim me pas kon. Zot saj toke sot me i dal, me i dal zot më mdeut, si m'kohën e Skënderbeut, si në atë kohë dikur moti kur ishte gjallë Kastrioti, që sultanat si lakur në Arbri me vendos flamur. A është Afrodite bardh si në Kruj kur pat ardh. Me ardh prapë me i pa me sy, si e ka ndo këtë shqiptari. Shumë po vun Kosova në Sërbi, si në thetrat e korbit të zi. Kjo Drenica po fol vet, ende trimat nuk kanë vdek, ende trimat i kom gjallë n'boll Sërbis për me i dal Slobodanin për me ndal, pushkë fort ku pas ka kriz. Pet Kosova gjepi Shqipnis, në prekazine a me delis. Lufton Ademi kundër Sërbish, si Tahir Mena që luftoj dikur. Për të gjallë su dorzu e kur 1998, në mars gritet legjenda vet. Kam po qohet legjendari, komandant Adem Jashari. Nga Kraleva një shije piroti, nga Prokuplavi noj vrav zoti. Sire e zeza kur prishet moti, ushtrit serbe kolon po shkojnë. Ushtar, polic nga Belgradi qojnë, 5000 trupa po para kalojnë, 80 tanke po i dërgojnë, Mitrovic ushtria kalojnë. Drejt Skënderajt ata po shkojnë, forcat më nga Skënderaj vin. Pa qel drita prekas po hin, Polac laush stacionen, tre katunde keq po rrethohen dhe Nausha e ka lajmërue, Ademi ti ka tregoe, veç Prekazi është rrethue. Ademi djemve u pas ka thon, që në trima gjorë kërkon. Mitraloze bumë me i marr, gjithë pozicione për me dal. Shka Prekazin don me kall, shka unë neve na pas ka mësy, në Prekaz ushtria don me hy. Qof për hajr Ademi po thot, 100 vjet kemi prit si sot. Te Jashar boll janë mundue, daj galosha për me shkue. Askush mundet me u afrue, dim Ademit s'po mujn me que. Shumë keq shket e ka rrethue, si me lisa me e gardhue. Rrethimin gjall mos me kalue, askush i gjall mos me shpëtue. Topat e shkaut po kërsasin, kullën Ademit ja godasin. Tank si minajt si s'po pushojnë, parot e hekur ga do gjëmojnë. Jashar kanë nis me këndue, edhe me kong tuj luftue. Pushke kang s'po i ndalin, zako nuk ishte lënë i pari. Tuj këndue lufton shqiptari, quni bashdaja po mja ban. Ishte plak besadaja Osman, edhe Ademit çka i ka than. O Adem ti je si gjali ri, krejt prapa nuk muj të tri. Gjithë ka lufton pas muj të t'vi, një bes të zotit po ta jap. Për ty një push se lapa e zbraz, brit Ademi lësho një za. Ku të kam hamëz more vla, bahu fort, qëndro bur. Pushkën shkaut mos janë dal kur, kur atë push mos me janë na. Kem me u djeg me shka ka jem në luft që 100 vet. Sot të shkoha me tregu vet, me e qafe Serbin për jet. Adem Jashari kështu po flet, po u thot aj familjes vet. Se këtë pun, kur e kem nis, s'kena bo men me la përgjis. Amaneti në vend do ta qojmë, i madhe i vogël do luftojmë. Jashar kejt me u farue, po na fund kena me fitue. Plot 3 ditë e plot 2 net, pushka në Prekas po kërset. Ditën e parë shpytë kanë kejt, as një vlorë të Jashar s'po jet. Ditë e dytë para se po zbardon, komandiri Lija shka po po bon. Nja 30 milic po ju dhron, të 30 markunik në t'von. Prej ushtri saj bajon, kullus shadanit ti shkojnë pran. E këcejnë murin jën hino bor, o Ademi edhe po e heton. Njëza djemve po jau lishon, fort Ademi edhe po bërtet. Djemi një pa o mi frib, po jashon, febler vet. Dhe ti Hans, qanu si le, a dhe Hamza qan s'po je. Sto më shtijet pojnë pa luj, jasha poshte nuk e galuj. S'po jo s'lje mu qell me hiret, ka të me ju shkun me shtëpi. Kërshën bende ropet thën mishtu Ademi bejse vet një shtat. Le bo dy shta po s'këra, me këtë kik janë në vra. Po stacionet janë kjo kela, me këtë ti pa u fara. Po ti somin s'ka me shure, sa mi shështi për të shkue. Respos pjezi bim treshue, Ilija po pton konsultue. Remo so barkel lushtue, po të sonën dhe kartë lëshue. A me li bohet zon me dan, u të sudhin mas pa due. Po sërviz nës me e jan, së bo unë shkuje po zët. Jeni jam bral, nisa të ketë, ja biqore kanë thonë. Oj do me qëta lajt ta s'kan thonë, for palasin për i do dojnë. Qa me një shuja më parë, e na deli kovim gjonë. Skërë, po me ju shkuet, po me su po një quet. Qari lia me ta unuet, ati rodemi po me nut. Shuta oja këto së ton, më verue kështu to ti muson. Ere ka shari kur roston, fo që sërbek po i ron. Njeri shkon shtrejt as ka fen, shkoj lvi në s'kam i qën. Atë shagron tyrat ka thën.